50 sesionit të sterilizimit dhe akuzave që presidenti ka bërë ndaj kreut të KED-s, në SPAK është dorëzuar dhe një tjetër kërkesë. Kreu i grupit parlamentar Tauland Balla ka depozituar në emër të kuvendit në gjykatën e Tiranës një kërkesë për transferimin e dosjes qeze për hetim në gjykim në strukturën e posaçme antikorrupsion. Pretendimi është dhënë në gjykatë në seancën paraprake ku prokuroria ka kërkuar pushimin e çështjes. Pas daljes nga seanca, Balla deklaroi se kjo çështje nuk është hetuar si duhet nga organi akuzës, i cili nuk ka marrë ende në pyetje dëshmitarin kyç. Sikurse është personi identifikuar si Noel Nikalaj, i cili edhe nga materiali paraqitur nga prokuroria nuk është marrë ende në pyetje nga ana e institucionit prokurorisë dhe përpasoi ne kemi arritur në përfundimin që këtu kemi të bëjmë me disa vepra penale. Sikur se ka qenë ushtrimi ndikimit palishëm, sikur ka qenë shpërdorimi i detyrës dhe vepra tjera penale, një pjesë të cilave pas ndryshimeve që solli paketa e reformës drejtësi, tashmë nuk mund të jenë më objekt qoftë i hetimit nga ana e prokurorisë Tiranës dhe qoftë i gjykimit nga ana e gjykatës së Tiranës. Sipas kallëzimit të bërë në prokurori, komisioni hetimor i kuvendit ka arritur në përfundimin se një sër zyrtar është lartë të shtetit shqiptar gjatë viteve 2005-2013, duke qenë persona që ushtronin funksionin më të larta publike, me veprime aktive dhe mos veprime, i kanë synuar dhe realizuar ardhin e pasojave të kundrejlishme gjatë procedurave të privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes, duke i shkaktuar shtetit shqiptar një dëm të konsiderueshëm.